Si të shkojmë atje, kam në ndrejsh këtë sistemi. Kemi jetu në gjeditron, Fidan. De vitet 90-a kemi jetu në gjeditron. Pas vitet 90-a po ashtu një gjendje super tron, për shkak të shtypjes që kemi pas. Ndërko, liria dhe kapitalizmi, që ju po e thuni kapitalizmi e egër, ose demokracia, kur si e gatshëm si shoqni, ti përqafosh këtë vlerat e demokracisë, sjell situatë hutuese. Pi thom i egër se këtu ka si shablon. Këtu ka si shablon. Ta them një shembull, se nuk e përdori shpesh. Kur isha pjesë e shoqënisë civile, një prokuror amerikan na mban disa ligjërata. Dhe na pyet neve, disa ishëm tri, energjik, kështu me ambicie, thotë, si quhet faza kalimit thot nga socializmi në kapitalizëm? Dhe ne me vrull kështu disa, po quhet tranzicion, quhet fazë kalimtare. Ai tha jo. Tha po e them kështu në aspektin metaforik, tha po ç'është shumë e vërtet, tha. Çka e them? Ajo fazë, faza kalimit prej socializmit në kapitalizëm, tha quhet alkoholizëm. Ç'a ka lidhje kjo me alkoholizëm, ne po i them. Tha jo kështu. Shoqnit janë të dehuna. Për shkak se kalojnë nga një fazë, e cila ka qenë socializëm në mendësi dhe kulturë krejtësisht tjetër, po të kuptimin mbi jetën krejtësisht tjera, dhe ndërkohë kapitalizmi është afruar me të rregërsinë e vetë që mund ta ketë. Dhe tani, shoqënitë në pavësi për të absorbuar vlerat që kapitalizmi e egër i sjell, atëherë ato sillen si të dehuna. Dhe ajo fazë quhet kapitalizëm. Që është e mirë, tha. Disa shoqëni tregojnë integritet më të madh, ilshën deja shpejt. Dhe i përqafojnë vlerat e kapitalizmit. Po disa shoqëni që janë të liga, të lufta, deja ju zgjat me dekada. Fatkeqësisht kam përshtypjen që ka pas shumë të drejtë dhe ne bëjmë pjesë në grupin e dytë të shoqënive. Jo atyre që deja ilshën shpejt, po atyre që deja, kur po them deja, gjithmonë kuptimin e një metafore që në paqartësinë e asaj se çka mund na sjell nesër, me si mund të jemi të lumtur nesër, çka duhet bëjmë ne bashkë për ta përmirësuar atë. Hajde të ulemi si klasë politike dhe si klasë intelektuale, elitat kulturore këtu këtu për të biseduar, për të thonë e ku jemi, çfarë po bëjmë? A e ndalëm këtu? A e vendosim në vijë? Ku integritet mjaftueshëm te politika edhe klasa intelektuale për mbledh kashin këtë problemi. Edhe tashmë apo shndrohet ky problem? Nëshë problem komtar. Ti morë shamni, pi prokurorit, policit, ati, dhe ma anë, thotë që jam i pak nasë, në po flasën për një gjendje, një humbje, të shpresës, ose që allaj një ideje, është kozashtë të susi ke pjesë. Unë shofë, thash, unë shofë për fatën e kesë prokurore, jo vesh prokurore, për shofë dhe mjekë edhe shumë që i lanë pagat e mira dhe shkojnë përnojnë, asë profesionin e tyre nuk ushtrojnë jashtë dikun, përnojnë kredi shka tjetër. Ti e shef thush, a diri këtu kemi më rrit, a lësh një punë të dini teqme, shumë dini teqme, sepse është bukur me krenari që ti është dikun prokuror, ti është gjyqtar, ti është mjek, do mund janë në venet tjera, janë pozita më të vlerësura të shoqënisë, ata i lanë punë të këtu dhe shkojnë përnojnë diçka tjetër, përnojnë diçka tjetër që është punë e dorës dytë e tretë atje, dhe kjo është problem serios. Tashti, pyetjen e juaj, a ka integritet mjaftueshëm dhe me politika, elitat intelektuale këto, unë përsëri dua të besoj që ky vend ka potencial të një rizgjimi edhe të një hershëm kombëtar. Për... Në kërë si du të me ra, që ka sposh një erë me ra në fundës këtë terës? Kemi ra, kemi ra.